Po, njoftoj gjithë ciklistët, gjithë shoqërinë dhe gjithë ambientalistët që të vinin të dielën me 23 shkurt, në ora 12 do të bëhet marshi i ciklistëve kundër ndotjes së ajrit në Prishtinë. Nisja do të jetë nga Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës dhe arritja do të bëhet në parkun e Gamisë.